Lind konflikti mes Olticurit dhe Arbana Osmanit, ja si është e vërteta. Arbana Osmani dhe Olticuri janë dy figura simbol të Big Brother. Kjo pasi për vite e vite me radhë, ata janë besuar dy role shumë të rëndësishme në këto format. Respektivisht, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Roli i moderatores dhe ai i opinionistit të Big Brother Fans Club. Mirë po gjatë kësaj kohë kur reality show transmetohej në vendin ton, u tha në media se Olti nuk u zgjodh opinionist në Big Brother, pra gjatë të shtunës kur transmetohej emisioni, pasi ka patur një konflikt mes tij dhe Arbanës. Dy protagonistët nuk kanë folur asnjëherë rreth këtyre zërave, e vetëm ditën e sotshme Olti ka sqaruar një herë e mirë çfarë ka ndodhur mes tyre. I ftuar në një emision, Olti tregoi: "Unë nuk kam folur personalisht me Arbanën për këtë çështje. Në periudhën kur ishte Rezart Aga, autor më tha, të kam propozuar për të shtunën në Dark, por nuk pranon Arbana Osmani dhe unë kam diçka se nuk pyes sepse nuk më do, apo si është e vërteta. Unë flas me Arbanën, nuk e di pse nuk e kam pyetur. E lash atë sepse kisha dy edicione në Fans Club dhe çdo herë çdo gjë shkonte shumë mirë. Më pas më erdhi ftesa nga presidentja e televizionit Vjollca Hoxha, por unë vazhdova të qëndroj në Fans Club mes shumë falënderimeve. Vendosa të mbetem aty dhe të jem bestik i atij emisionit." I pyetur nga Jonida se çfarë ndikimi ka për faktin se drejtimi Big Brother VIP është besuar Arbana Osmanit, ndonse nuk ka ende një konfirmim zyrtar prej saj, Olti shprehu vlerësimet maksimale: "Shumë mirë, është shumë mirë Arbana, i përshtatet shumë këtij formati, se sa Luanës, që u përfol gjatë një farë kohe në media se mund ta prezantonte ajo. Big Brother do dikë që ka kaluar personazhet e njohur, ka bërë intervista një situatat familjare, aq më pak Big Brother VIP, që është më i vështirë se VIP-at që njohin fuqinë e medias dhe personazhet, kështu që Arbana është super." You